Mirëmbrëma, shikues të nderuar, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në News24, ju njohim me zhvillimet kryesore deri në këtë moment të ditës. Zjarri që përfshiu një pallat 5 katësh në Pogradec këtë pasdite shkrumboi plotësisht 12 apartamente duke lënë në qiell të hapur 6 familje. Dyshohet se shkak ka qenë dëmtimi i xhaqeve në katin e fundit. Pasi mësuan lajmin e kopshëm për vdekjen e vajzës së tyre, Brunilda Sadushi, e cila u gjet dje e vrarë dhe e djegur në një pyll të Francës, e ëma nga Berati kërkon ndihmën e shtetit për të tërhequr trupin e pajet të 37 vjeçares, pasi nuk kanë mundësi ekonomike. Qeveria ofron lehtësi fiskale për bizneset e dëmtuara nga tërmeti. Ato biznese që kanë vonesa në deklarime nuk do të gjobiten, ndërsa do të pezullohet çdo kontroll apo verifikim nga tatimet përgjatë periudhës së rindërtimit. Partia Demokratike denoncon qeverinë se po abuzon me miliona lek në procesin e rindërtimit të objekteve pas tërmetit e 26 nëntorit. Albana Vokshi foli për abuzim me 1 milion euro që do të përdoren për rindërtimin e 2 shkollave. Në një takim me gratë e dënuara, kreu i qeverisë sqaroi se amnistia për to do të miratohet në parlament pas vitit të ri dhe menjëherë do të lirohen 28 gra. Rama sulmoi gjyqtarët që sipas tij kanë dhënë vendime skandaloze. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev ka mbrojtur projektin e debatuar të mini Schengenit mes Shqipërisë, Serbisë e Maqedonisë së Veriut, duke thënë se nëpërmjet tij do të sjellim Evropën në vendet tona. Një anije transportuese mallrash ka goditur Bregdetin në Turqi duke dalë thuajse në rrugë, ndërsa në Teksas një kamion doli nga rruga duke marrë me vete të gjitha makinat që i kishte pranë. Merr fund kalvari i trajnerit e Tirana, Bardhe Blut kanë vendosur t'ia besojnë detyrën nigerianit Emanuel Egbo, që në 3 ndeshjet e tij teknik i përkohshëm ka bindur drejtuesit kryeqytetas se mund të arrijë objektivat madhor të Tiranës. Ju njëjmë tani më gjerësisht me zhvillimet kryesore pasi mësuan lajmin e kopshëm për vdekjen e vajzës së tyre Brunilda Sadushi, e cila u gjet dje e vrarë dhe e djegur në një pyll të Francës, e ëma nga Berati kërkon ndihmën e shtetit për të tërhequr trupin e pajet të 37 vjeçares, pasi nuk kanë mundësi ekonomike. Dëmtimi i xhaqeve është shndërruar në një zjarr masiv në këtë pallat 5 katësh në Pogradec pasditën e së shtunës. Janë përfshirë nga flakët 2 katet të një pallati në afërsi të kishës së qytetit. Një nga katet e pallatit është shtesë dhe i ndërtuar vetëm vitet e fundit. Nga flakët janë shkrumbuar plotësisht 2 kate duke shkaktuar dëme të mëdha materiale, por fatmirësisht jo dëme në njerëz. Pas njoftimit, policia ka shkuar menjëherë në vendin e ngjarjes duke bërë të mundur evakuimin e banorëve të këtij objekti. Të shokuar ata tregojnë për situatën që u krijua nga zjarri që u shkrumboi apartamentet. Edhe ne vesh dini mazgje, na vjen policia, dilni jashtë sot, po që dalin jashtë ashtu, ka në zjarri ta, po ne s'kemi zjarë këtu i tashu, po vjen që ande ju zjarri ta dhe po ju vjen këti nga juve, dilni jashtë, që që kem lako ikë nga nëzvar për jashtë, jam lejt bitka, me këta robat e botës, u përvëlluan fare. Dinë të qemë, ja, gati vjesë. Plotësisht, me plaçka, me tëra që janë brenda e 45, me roba, me plaçka, me dokumentat të shpive, me para, me tëra që kishim. Banorët thonë se zjarfikset ishin në vështirësi për mungesë të pajisjeve. Zjarfiksit të hardhen, kur zjarri kishë përvëlluar. Kishte ujë zjarfikse që të vasuan të zjarrin. Nuk kishin ujë zjarfikset. Ikë shkonde mbushte, ashtu ikte njëra, Ndërsa nënkryetari i bashkisë Pogradec deklaron se thirrën për ndihmë dhe mjete të tjera zjarfikse nga qytetet fqinje. Kanë erdhur, kemi kërkuar ndihmë dhe janë përgjigjur dhe shërbimet zjarfikës qyteteve fqinj të Prenjësit, të Maliqit, të Korçës. Sipas Paskalino Ziko, nuk ka ende një bilanc për dëmet e shkaktuara nga zjarri, por ai siguron se për banorët që mbetën jashtë, bashkia do t'u mundsojë strehim. Kemi marrë masat dhe kemi krijuar kushte për akomodimin atyre që kanë nevojë. Dhe me njëherë do të vazhdojmë me të gjitha procedurat e tjera për të evidentuar dëmet dhe për të marrë masat e nevojshme për të gjitha familjet. Nga zjarri në ndërtesën 5 katëshe, 12 apartamente u dogjën plotësisht, ndërsa ngelen në qiell të hapur 6 familje. Në tentativë për të shuar flakët, u dëmtua lehtë dhe një prej punonjësve të shërbimit zjarfikës.
Shikues nderuar, kronika e sapo transmetuar ka të bëjë me zjarrin e rënë Pogradec dhe me dëmet e tij, ndërsa kronika e anoncuar më parë ajo për rastin e 37 vjeçares së gjetur të vdekur në Francë është aktualisht në studiot tona të montazhit dhe do të transmetohet menjëherë sapo të jetë gati. Ne do të vijojmë me të tjera informacione. Ministria e Financave ka hartuar një sër masash lehtësuese për t'u ardhur në ndihmë bizneseve të prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Në një intervistë për News24, drejtori politikave fiskale në Ministrinë e Financave, Niko Lera, thot se bizneset që kanë vonesa në deklarime nuk do të gjobiten, ndërkohë që do të pezullohet çdo kontroll nga tatimet përgjatë periudhës së rindërtimit të tyre. Qeveria do të lehtësojë nga bara fiskale bizneset të cilat kanë patur dëme nga tërmeti 26 nëntorit në qarqet Tiranë, Durrës dhe Lezhë. Në një intervistë për News24, drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave, Niko Lera, thot se bizneset e dëmtuara që kanë vonesa në deklarime nuk do të gjobiten, ndërkohë që do të pezullohet çdo kontroll apo verifikim nga tatimet përgjatë periudhës së rindërtimit. Nëse do të ketë deklarime të vonuara nga biznesi, gjoba do të hiqen, as diskutohet, sepse vetë ligji lejon që në situata të veçanta të mos aplikohen gjobë. Natyrisht që për tërë bizneset që ndodhen në zonat e dëmtuara, do të pezullohet çdo kontroll apo çdo verifikim, sepse nuk është situata. Nëse do të ketë probleme për pagesën e detyrimit, Ministri i Financave ka udhëzuar që këto biznese të deklarojnë nëse kanë aktivitet në këto periudha, nëse kanë probleme me aftësinë paguese, ato kanë të drejtën e tyre dhe administrata hetimore është e detyruar që të shtyjë pagesat në kohë. Brenda masave lehtësuese, Lera thotë se do të konsiderohet edhe njoja si shpenzime të zbritshme të donacioneve që jepen për qëllim rindërtimin, si dhe përjashtimet nga taksa infrastrukturës për ndërtimin dhe të TVSH-ja, për të gjitha mallrat, shërbimet dhe kompanitë e ndërtimit, që do të autorizohen për zbatimin e projektit të riparimit të banesave të dëmtuara nga tërmeti. Ministria e Financave ka iniciuar një sër aktesh normative, siç është ai i njofjes shpenzimeve të zbritshme për rastet e donacioneve për fatkeqësitë. Taksa infrastrukturës për ndërtimet e reja është 0. Pra, TVSH-ja është 0, ose e thënë me gjuhën e ligjit e përjashtuar, taksa e ndikimin në infrastrukturë për çdo ndërtim e rikonstruksion do të jetë 0. Ende nuk ka të dhëna zyrtare për faturën e dëmeve që shkaktoi tërmeti për ndërmarrjet në këto zona, por sipas dhomës së tregtisë dhe industrisë në Durrës, vetëm në këtë qark llogariten mbi 1000 biznese që kanë pësuar dëme. Një burgosur që vuante gjatë inspektimit të punës për rindërtimin e godinave të dëmtuara nga tërmeti në Durrës, kryeministri Rama bisedoi me inxhinierët dhe kërkoi kujdes, pasi siç tha ai, njerëzit e kanë të rëndësishme të jenë të sigurt se nuk do të hyjnë në një shtëpi me kolona që mund të këputen. Tu tani bëhet përkërcim kolonash, ëh? Përkërcim mbako kolonash, knisha. Përkërcim kolonat, që objekti të dalë sa më të garantuar. Kemi filluar punimet nga Bodrumi poshtë. Ka mbajtur mirë, si të shoh. Ka mbajtur, por ne bëjmë shpesh çfarë për këtë. Jo, qartë po. Kjo lartë lidhje me banesë. Tu kthehen 40 apartamente. Kthehen 40 familje në një arkohor për 3 muaj. Ashtu siç i kemi edhe të gjithë lejet e tjera. Nga 39 leje që nga 39 aplikime që janë dhënë 13 leje që në një arkohor të 3 deri në 5 muaj i kthejmë qytetarëve edhe 640 apartamente në këtë arkohor. Po, sa do zgjatin? Kjo e ka 3 muaj. Nuk e bëni më shpejt? Për një muaj, do mundohemi në banimin. Për një muaj do kemi në funksionim, domethënë pjesën e banimit. Dhe pjesën e banimit. Pastaj këto E mime, dakord, pastaj këto brenda është mobil tjetër, po kjo është restoran? Një restoran, Më shumë ka rëndësi që ta shohin edhe të tjerët, edhe njerëzit që presin që në këto godina, që çfarë do të thotë ky proces, si bëhet kjo punë, edhe pse këto godina dalin më të forta mbas tërmetit edhe nuk kanë asnjë lloj rreziku as edhe probleme. Shumë rëndësishme se psikologjike, se edhe unë tisha, edhe ju tishit kushdo të ishte, nuk më fusi familjen në një shtëpi ku
mendojnë që do uten kolona. Bravo, faleminderit. Ish-deputetja Albana Vokshi denoncoi abuzimin prej më shumë se 1 milion euro për rikonstruksionin e 2 shkollave në Thuman dhe Borizan, të cilat u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit. Në terren me banorët e dëmtuar ishte edhe kreu i Partisë Demokratike në Durrës, Ferdinand Xhaferi. Partia Demokratike denoncon qeverinë se po abuzon me miliona lek në procesin e rindërtimit të objekteve pas tërmetit të 26 nëntorit. Ish-deputetja Albana Vokshi denoncoi nga Thumana dhe Borizana 2 investime abuzive për rikonstruksionin e 2 shkollave të shkatruara nga tërmeti. Jemi këtu pra për të denoncuar një histori tjetër vjedhje, abuzimi financiar, një histori tjetër korrupsione. Shkolla 9-vjeçare, Ramazani Angozi, për të cilën janë shpenzuar 650 milion lek, u shëmb vetëm 1 muaj mbas rikonstruksionit, që është një histori vjedhje dhe korrupsioni galopant. Ky është akti pasër kriminal sepse mund të kishte pasoja katastrofike mbi fëmijët. Tashmë kjo shkollë nuk ekziston. Madje ajo çka e bën të çuditshme, edhe të gjithë dokumentacioni i tenderit është zhdukur nga sistemi. Dikush nga lart ka urdhëruar jo vetëm që të shëmbët brenda natës shkolla për të zhdukur gjurmët e krimit, por që të zhduken edhe të gjithë dokumentat në sistem. Ne nxisim pra prokurorinë që të hetojë. Kreu i Partisë Demokratike në Durrës, Ferdinand Xhaferi, gjatë një takimi me banorët e lagjes 17, akuzoi qeverinë se nuk ka ngritur asnjë strukturë që garanton zgjidhje për banorët dhe rindërtimin e pallateve të dëmtuara. Ka kaluar më shumë se 1 muaj dhe qeveria vazhdon me të njëjtin mekanizëm si këto 7 vite. Edhe në kushtet e gjendjes së zakonshme, thonë që po mbrëm struktura vetëm për propagandë që nuk japin zgjidhje. Edhe tani, prej disa ditësh është ngritur Ministria për Rindërtimin dhe askush nuk thot çfarë po bën kjo ministri. Kemi me 10 familje, banesa e të cilëve investimi i tyre jetës është dëmtuar shumë rënd. Kanë shkuar me 10 herë në bashki dhe askush nuk i thot si do zgjidhet halli i tyre. Qeveria duhet t'japi zgjidhje për të gjithë qytetarët, duhet ngrërë sistemin që jep përgjigje problematikave që kanë masiviteti qytetarëve. Gjurmët që lanë pasojat e tërmetit sipas ish-deputetëve të Partisë Demokratike janë kudo, ndërsa qeveria bën show nëpër ekrane televizive. Në një takim me gratë e dënuara, kreu i qeverisë sqaroi se amnistia për to do të miratohet në parlament pas vitit të ri dhe menjëherë do të lirohen nga burgu 28 gra, për të tjerat do të ketë lehtësi dënimi. Rama sulmoi gjyqtarët që sipas tij kanë dhënë vendime skandaloze. Në janar, kuvendi do të miratoj draftin për amnistin për gratë e burgosura. 28 të dënuara do të lirohen, ndërsa për pjesën tjetër do të ketë ulje dënimi. Kryeministri Edi Rama vizitoi burgun e grave këtë të shtunë bashkë me ministren e drejtësisë Edilda Gjonaj. Kreu i qeverisë tha se kishte patur një debat me ekipin që hartoi draftin e amnistisë për të liruar 56 gratë që vuajnë dënimin në burgje. Rama e lidhi dënimin e tyre me plagën e reformës në drejtësi, ku persona të korruptuar kanë favorizuar burrat në dhënien e vendimit. Është fatkeqësi e madhe që kur sheh gjithë historinë e sistemit ton gjyqësor, sheh se në kapitullin e gjyqeve mes burrave dhe grave, raporti i vendimeve që shkojnë në favor të burrave me ato që shkojnë në favor të grave është skandalos. Është skandalos. Dhe këtu kam parasysh gjyqe që të rënqethin mishin kur lexon dosjet, faktikisht e bërë edhe shtetin bashkëpunëtor në krim në këtë rast. Për gratë që nuk do të përfitojnë lirinë, kryeministri theksoi se do të krijohen kushte për të bërë sa më lehtë dënimin. Me reformë drejtësi të vazhdojmë të jemi pranë jush, qoftë për ato që do të lënë këtë institucion
pasi parlamenti të votoi amnistin me njëherë pas vitit të ri, qoftë për ato që do të mbeten këtu. Kreu i qeverisë vlerësoi pikturat e realizuara nga gratë e dënuara, duke veçuar njërin prej tyre. Duke hyrë këtu se ju e dini që unë kam edhe një punë tjetër përveç punës që bëj zyrtarisht, që jam piktor, pash me bish syrit një pikturë aty në mur që është një kryevepër. Edhe gjëja e parë që do doja të bëja është që momentin që do më shitet një pikturë imja, me ato që do marr, do blej ato pikturën që është aty. Ajo është një kryevepër. Kryeministri premtoi se do të rikthehet sërish pas vitit të ri për të takuar gratë e dënuara, duke e shkëmbyer edhe disa batuta me to. Me këtë pamjen prej gjysmë prithje, gjysmë hoxhe, unë do jem më i kollajshëm për ju që të rrëfeheni kur mos ketë kamera. Shumë faleminderit. Do të japim tani lajmin e anoncuar në nisje të këtij edicioni, pasi mësuan lajmin e kopshëm për vdekjen e vajzës së tyre, Brunilda Stadushi, e cila u gjet dje e vrarë dhe djegur në ypyll të Francës, e ëma nga Berati kërkon ndihmën e shtetit për të tërhequr trupin e pajet të 37 vjeçares, pasi nuk kanë mundësi ekonomike. Pasi mësuan lajmin e kopshëm për vdekjen e vajzës Brunilda Stadushi, e cila u gjet dje e vrarë dhe djegur në një pyll të Francës, familja e saj apelon për ndihmë. 56 vjeçaria Fatime Kovaçi, nëna e Brunildës, tregon mes lotësh se Brunilda kishte shkuar në Francë 4 vite më parë dhe jetonte atje me një shtetas shqiptar, me të cilin në Francë ka lindur edhe një djalë. Djali, Leonardoja, që është 3 vjeç, aktualisht pas vdekjes së Brunës, ndodhet nën kujdesin e shtetit francez, sepse jati i tij jeton në Tiranë dhe nuk mund të shkojë dot për ta marrë pasi e kanë dëbuar nga ai shtet. Nëna e Brunildës i bën apel shtetit ta ndihmojë për të sjellë në Berat trupin e vajzës së vdekur dhe djalin e saj 3 vjeçar Leonardon. Kërkoj shtetit trupin e vajzës time, djalin që ka lënë 3 vjeç, se i kam rritur me kotheret e spitalit dhe me kotheret e botës, me gjakun e trupit. Nuk kam mundësi, se s'kam. Jam invalide, 2 çuna i kam brenda në burgut. Tragjik ky lajm ka qenë edhe për gjyshen e Brunildës, 75 vjeçaren Xhevria Aliu. Duhet më bjen vajzën këtu. Se jemi fukarin, nuk kemi lek të marrim. Ju lutem shumë, të më bjen çupën këtu. Financat e tona aq marrim, një pension një në muaj. Mediat franceze, teksa publikuan lajmin për shqiptaren, shkruanin se ajo u gjet e vrarë në një park në Mugins të Francës. Trupi i gruas shqiptare, që mendohet se ka qenë prostitut, u gjet pjesërisht i djegur dhe i zhveshur në ditën e Krishtlindjeve. Sipas grupit hetimor, ndërshenjat dalluese që çuan në identifikimin e viktimës, ishte një tatuazh në krahun e saj me emrin e një mashkulli shqiptar. La Provence shkruan se një person është arrestuar dhe ndodhet në paraburgim, ndërsa nuk dihet nëse është një nga klientët e 37 vjeçares apo tutori i saj. Një burgosur që vuante dënimin në burgun e Beratit është gjetur i vdekur në qelinë e tij. Blerim Protoduari, 39 vjeç, nga fshati Poshnje në urën vajgurore, është gjetur i vetvarur me kabullin e televizorit në qeli nga roja e turnit të shërbimit. Kjo ngjarje e ndodhur ditën e Krishtlindjeve është mbajtur e fshehtë nga drejtuesit e burgut në Berat, të cilët kanë bërë edhe veprimet me ekspertët hetimor të institucionit. Blerim Protoduari kishte rreth 7 muaj që ishte i burgosur për veprën penale dhunë në familje, ndërsa mësohet se 39 vjeçari prej disa kohësh kishte shfaqur shenja depresioni dhe nuk shoqërohej me askënd. Një argjendari në qendër të Korçës ka rënë prej grabitjes në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune. Persona ende të paidentifikuar kanë thyer qepenin e argjendarisë dhe kanë hyrë brenda duke marrë bizhuteri. Ishin pronarët e argjendarisë që njoftuan policin pasi konstatuan se biznesi ishte grabitur. Ende nuk dihet sasia dhe vlera e bizhuterive të grabitura në argjendarin, ndërkohë që policia e Korçës ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje.
4 gjyqtarë të shkallës së parë në Shkodër do të përballen me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në mbledhjet që do të zhvillohen në muajt në vijim të 2020-s. Përpara vetingut do të dalin gjyqtarët Mira Deda, Luveda Dardha, Albano Çepele dhe Andri Ymeri, të cilët pak kohë më parë i dogjën makinën pranë shtëpisë, ngjarje për cilën ende nuk janë zbardhur autorët. 4 gjyqtarë të shkallës së parë në Shkodër do të përballen me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në mbledhjet që do të zhvillohen në muajt në vijim të 2020-s. Përpara vetingut do të dalin gjyqtarët Mira Dede, Luveda Dardha, Albano Çepele dhe Andri Ymeri, të cilit pak kohë më parë i dogjën makinën pranë shtëpisë, ngjarje për të cilën ende nuk janë zbardhur autorët. Në gjykatën e shkallës së parë në Shkodër kanë mbërritur përfaqësues nga Ministria e Drejtësisë, 2 nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dhe nga Këshilli i Lartë i Gjykatës. 4 gjyqtarët e Shkodrës do të futen në sitën e vetingut, duke nisur që nga hetimi i pasurive të tyre, nëse do të mund ta justifikojnë për të vijuar më pas me integritetin dhe lidhjet e ndryshme me persona problematik, si dhe profesionalizmin në dhënien e vendimeve si gjyqtar të shkallës së parë në Shkodër. Nga sa mësohet përfaqësuesit e Ministrisë së Drejtësisë, vetingut dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor kanë qëndruar për disa orë në gjykatën e shkallës së parë në Shkodër. Pak kohë më parë, gjyqtari Arben Zefi dha dorëheqjen nga posti i kryetarit të gjykatës në Shkodër përpara se të dilte në veting. Fondacioni Firdeus ka mbledhur deri tani 10 miliard lek për ndërtimin e Thumanës pas tërmetit. Shifra u bë publike mbrëm në emisionin Shqiptarët për Shqiptarët nga Elvis Naçi. Emisioni fundit për vitin 2019 ka bërë të lumtur shumë njerëz. 10 miliard lek është shuma e mbledhur nga shqiptarët për ndërtimin e Thumanës deri mbrëmjen e së premtes në emisionin Shqiptarët për Shqiptarët. Janë 10 miliard e 5 milion, po themi 10 miliard lek të vjetra kanë grumbulluar shqiptarët tonë të dashur, dhe unë kam qef të alem 10 miliard sepse duhet që shqiptarët kontributin që ka dhënë të përkthehet në miliarda, se është lek i cili ka dalë nga shpirti, nga djersa dhe nga gjaku i tyre. Emisioni i fundit për vitin 2019 ka bërë të lumtur jo pak njerëz. Në fshatin Barbullush, familja ndoi me 5 fëmijë, u bë me shtëpi të re. Edhe në Mitrovic, një familje në vështirësi ekonomike dhe shëndetësore u fut në banesën e dhuruar nga shqiptarët. Zoni e për herë. Kena dhënë jo pak shpija, japim gjithmonë, dhe disa anej, nuk kam qef me nda anej nga ne, anej nga ju, se jena një, jena bashkë, ku dhe që jena, por realisht të hap ka syni. Dhe ka shpije marë, shpije burë syni. Këtë e në qetet e shpis, t'i gëzosh me fëmijë, me gjithë dhe me miqë. Kur gëzoni ju, që po t'i shova të lotë, kemi gëzua dhe ne. Flavia e vogël ju nënshtrua me sukses 2 operacioneve për të vendosur implantin koklear. Edhe ëma e studentes së shkëlqyer të ekonomikut ju nënshtrua ndërhyrjes për vendosjen e protezës në këmbë. Kam pritur me vite shumë për këtë këmbën që do operoj sot. Më falenderoj vëlla Stritin, që më ndihmoi bërë këtë mirësi për mua dhe për vajzën, i dhenë Zoti gjithë mirat e bekoft, vetë e familjen. Në çdo hap që të hedhi aty ja bëv të dritë, që hapi këtë dritë jeshile për operacionin tim. Historia që preku publikun ishte ajo e shpresës me tumor. Meraku dhe shqetësimi i madh ishte fati i fëmijëve jetim. Në studio Shpresa tregoi kalvarin e vuajtjeve. Me paratë e pensionit ajo nuk siguronte dot ilaçet, por as që ranë banesës. Donacionet për ta ndihmuar nuk munguan në studion e shqiptarëve, duke i kthyer asaj shpresën. Deri tani kanë qenë, nuk them, shoqet, i kanë majtë afër shokët. Marja ka pas një moment që i kanë thonë dhe kë shkolla pa buks. I kanë thonë? Po. Sot e tutje do t'jemi gjithë bashkë, Kresa. Faleminderit. Si neve mundohemi gjithmonë që t'jemi me vëllezërit dhe me motrat, po kuptohet, të kishim pas, si thotë dhe si driti shkopin magjik, do donim që ta lëviznim një herë dhe gjithë Shqiptaria t'ishin miliarderë gjithë, në zemër atë kemi. Por ajo don kohën e vet. Shqiptarët për Shqiptarët rikthehen në vitin 2020 me të tjera histori njerëzore dhe surpriza.
Me këngë e kërcime të ndryshme janë argëtuar dhe gëzuar fëmijët e fshatit Bupq në Fushkruj, banesat e të cilëve u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit. Festa organizua nga fëmijët e ansamblit Albanopolis. Ansambli i fëmijëve Albanopolis zhvilloi këtë të shtunë një koncert për fëmijët, banesat e të cilëve u shkatëruan nga tërmeti në fshatin Bupq të Fushkrujës. Fëmijët performuan për bashkëmoshatarët e tyre këngë valle, duke ju dhuruar atyre buzëqeshje dhe lumturi. Pas festës me këngë kërcime të ndryshme, fëmijët e ansamblit Albanopolis dhuruan lodra për bashkëmoshatarët e tyre. Fshati Bupq në Fushkruj është një ndër zonat që u dëmtua rënd nga tërmeti një muaj më parë. Për festat e fundvitit, kompania Hystenbelliu Group dhe Fondacioni Fab rikthen buzëqeshjen te fëmijët e viktimave të trafikimit, shfrytëzimit dhe abuzimit. Duke vjuar traditën e bamirësisë, Fondacioni Fab vizitoi nënat dhe fëmijët e organizatës të ndryshëm dhe të barabartë në kryeqytet, ku shpërndan kartolina dhe dhurata për fëmijët. Kompania Hystenbelliu Group dhe Fondacioni Fab për festat e fundvitit rikthen buzëqeshjen tek fëmijët e viktimave të trafikimit, shfrytëzimit dhe abuzimit. Duke vijuar traditën e bamirësisë, kompania Hystenbelliu Group dhe Fondacioni Fab vizituan nënat dhe fëmijët, organizatës të ndryshëm dhe të barabartë në kryeqytet, ku shpërndan kartolina dhe dhurata për fëmijët. Përfaqësuesja e Fondacionit Fab, Majda Gjineci, tha se përmes akteve të tilla të bamirësisë, duam të tregojmë këtyre nënave dhe fëmijëve që nuk janë të vetëm në këtë rrugtim, teksa përcolli mesazh sensibilizimi për të gjithë ata që kanë mundësi të ndihmojnë sadopak. Normalisht nuk mund të mos ishin pranë fëmijëve ashtu si në çdo kohë për të dhuruar atyre buzëqeshje. Fab Foundation si pjesë e Hystenbelliu Group ka një ndjeshmëri tepër të lartë sociale, duke punuar në heshtje për të identifikuar rastet ku ka më tepër nevojë. Të gjithë së bashku mund të bëjmë shumë. Prandaj sensibilizimi duhet fillojë që nga familja, që nga fshinji më i afërt, nga edukatorja, mësuesja, bizneset në ofrimin e mundësive për një vend pune, apo qoftë edhe një ndihmës financiare, nga bashkia për banesat sociale dhe shteti për forcimin e ligjit kundër dhunës në familja. Dua të vë theksin tek forcimi i ligjit, pasi në rastin kur nëna vendos që të largohet nga dhuna në familje, mos jetë ajo e cila e braktis shtëpinë bashkë me fëmijën, po të jetë dhunuese. Dhe në rast se do të forcohet edhe më tepër ligji, vetë dhunuesi do të ketë frikën për pasojat që do të vinë. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të ndryshojmë vërtet diçka, në mënyrë që të gjithë së bashku të jemi një suport i vazhdueshëm për nevojat e familjeve të kësaj kategorie, qoftë për strehim, ushqim, planëri integrimi, asistencë mjekësore, këshillim psikologjik e të tjerë. Kështu që figurativisht tërmetet që ata përjetojnë çdo vit të mund t'i ndalojmë dhe pse jo edhe t'i parandalojmë. Fondacioni Fab ju uron gëzuar festat. Të ndryshëm dhe të barabartë është themeluar që në vitin 2004 dhe operon në 5 bashki të vendit, me një shërbim 24 orë për 7 ditët e javës, duke ofruar përkujdesje për nënat dhe fëmijët, për integrimin e tyre në shoqëri. Drejtoresha e organizatës Mariana Meshi falenderoi Fondacionin Fab për përkrajën e vazhdueshme dhe ndihmësen e pakursyer. Dëshiroj shumë të falenderoj Fab Foundation dhe Hystenbelliu Group që u bën pjesë e mbështetjes së programit tonë të reintegrimit për viktimat e dhunës, trafikimit dhe fëmijët e tyre, po sidomos që organizuan festa dhe dhurata për fëmijët e tyre këtë fundviti. Gjithashtu, dëshiroj t'ju bëj thirrje edhe bizneseve të tjera që të kontribojnë sadopak, sepse kjo është një mbështetje shumë e madhe për ato dhe të gjithë bashkë mund të bëjmë më shumë për t'ju ofruar mbështetje, siguri dhe sidomos shumë dashuri këtyre nënave dhe fëmijëve të tyre. Fondacioni Fab vijon misionin për të gjendur pranë fëmijëve që kanë nevojë, duke sjellë shembuj të denjë dhe human për shoqërinë. Kompania Albsig ka kaluar me sukses të plotës provën e këtij viti, ndërkohë që ka dëmshpërblyer të dëmtuarit e tërmetit të parë dhe është drejt përfundimit të dëmshpërblimit për të siguruarit e saj në tërmetin e dytë. Lider në sigurimin kasko, atë të pronës, madje edhe për sigurime të tjera vullnetare, Albsig provoi se ka një organizim shumë të fortë i cili bëri të mundur rezultate të shkëlqyera me shpejtësi dhe cilësi në dëmshpërblim.
2019 ka qenë një vit plot të papritura, evente të paparashikueshme dhe me një kosto financiare e cila akoma nuk ka përfunduar kalkulimin e saktë. Duke u nisur nga kjo e fundit, ky ka qenë edhe një vit i ngarkuar për kompaninë Alpsig, ekspozimi i së cilës kundrejt sigurimit të pronës ka qenë shumë i lartë, sidomos në zonën midis Tiranës dhe Durrësit. Njëkohësisht kjo ka qenë edhe një sprov e kaluar me sukses të plot, kur kjo kompani ka dëmshpërblyer të dëmtuarit e tërmetit të parë dhe është drejt përfundimit të dëmshpërblimit për të siguruarit e saj në tërmetin e dytë. Një falënderim i madh i shkon gjithë bashkëpunëtorëve tanë, duke filluar që nga klientët, sepse pa ata ne s'do ishim këta që jemi. Shkon gjithashtu tek gjithë ata që na u gjendën pranë në aspektin teknik dhe mbështetës në këto dy ngjarje të fundit tërmetit, pra gjithë inxhinierëve, ekspertëve, punonjësve të departamentit dëmeve. Gjithashtu i shkon gjithë stafit ton, stafit tim në departamentin e sigurimit pronës, por edhe gjithë partnerëve tanë risigurues që na kanë mbështetur përgjatë gjithë këtyre viteve në rrugtimin ton. Alpsig lider në sigurimin kasko, ato të pronës madje edhe për sigurime të tjera vullnetare, provoi këtë vit se ka një organizim shumë të fortë, i cili bëri të mundur rezultate të shkëlqyera në pjesën e shpejtësisë dhe e cilësisë së dëmshpërblimit. Por gama e produkteve të cilat po ofron kjo kompani, po shtohen me Alpsig e jete dhe fondin e pensionit privat dhe jo vetëm kaq. Ky vit ishte vit ndryshimesh, përsa ka edhe në rritjen e gamës së produkteve të Alpsigut. Alpsig mori gjatë këtij viti mori edhe licencën e jetës dhe të pensioneve. Jemi në proces për marrjen e licencës e investimeve, që do përmbyllet me fillimin e vitit 2020. Vendosja e Alpsig përpara provat e tilla bëhet të mundur që shumë dëshmitar të tregojnë suksesin e marrëdhënieve me ne. Për këtë arsye sugjerojmë të gjithë individëve dhe bizneseve të sigurohen në Alpsig, sepse marrëdhënia korrekte dhe dëshpërblimi në rast të tilla është i sigurt dhe në kohë rekord. Në fund të këtij viti, stafi dhe të gjithë specialistët festuan duke ngritur një gotë në përzyra, pasi për ta nuk ka pushim, ata kanë vetëm një qëllim, dëmshpërblimin e plot për të gjithë të dëmtuarit. Në një reagim zyrtar, kompania Alpkrom, e cila administron miniere në Bulqiz, ka sqaruar se 4 punonjës të saj janë shkarkuar për shkelje të përsëritura si mungesa të pajustifikuara në punë. Alpkrom vëren se një lëvizje politike amplifikoi një ngjarje të zakonshme dhe të brendshme të një kompanie private, duke e paraqitur atë si një çështje të rëndë. Me një deklaratë zyrtare, kompania Alpkrom, e cila administron minierën në Bulqiz, ka sqaruar çështjen e shkarkimit të 4 minatorëve pak ditë më parë. Sipas Alpkrom, më 16 dhjetor drejtuesit janë njohur me krijimin e një sindikate të re, atë të minatorëve të bashkuar të Bulqizës. 21 minator nga 652 minator të Alpkrom janë pjesë e kësaj sindikate, ndërkaq 4 prej tyre janë shkarkuar nga puna për vazhdimin e përsëritur të shkeljeve, si mungesa të pajustifikuara në vendin e punës, dhe në vend të tyre janë punësuar 4 minator të tjerë. Alpkrom sqaron se respekton të drejtën ligjore të çdo punojësi për të grupuar në sindikata. Vërej me keqardhje se prapa 4 minatorëve të larguar nga puna dhe krijimit të sindikatës së tyre, qëndron një lëvizje politike, e cila ka qenë amplifikatori që një ngjarje të zakonshme dhe të brendshme të një kompanie private ta paraqesë një çështje të rëndë dhe me pasoja dhe për minatorët e tjerë. Në reagimin e saj, Alpkrom thekson se i trajton punëtorët e saj me normë dhe u jep pagën e 13 çdo vit. Sipas Alpkrom, ky trajtim është më dinjitoz i mundshëm në krahasim me secilën prej 36 kompanive të tjera të shfrytëzimit të kromit në vend. Nëse do të kishte patur ndonjë tendencë ndaj minatorëve apo sindikatave, Alpkrom nuk do të kishte punësuar 100 punonjës të rinj, vetëm gjatë vitit të fundit dhe nuk do të hapte perspektivën për 200 punësime të tjera në vijim, fal investimeve të kryera vitin e fundit, të cilat kanë rritur ndjeshëm sigurinë për minatorët. Kryeministri i Maqedonisë të Veriut Zoran Zaev ka mbrojtur projektin e debatuar të mini Schengenit mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë të Veriut, duke thënë se nëpërmjet tij do të sjellim Evropën në vendet tona. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev është shprehur në një intervistë për agjencinë e lajmeve Deutsche Welle se iniciativa e mini Schengenit është autentike e Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë dhe Serbisë, por ftojnë edhe vendet e tjera të rajonit. Ai thekson se në dallim nga CEFTA dhe procesi i Berlinit, kur bashkëpunimi ynë është gjithmonë i mbështetur dhe monitoruar nga një vend antar i BE-s,
Në këtë rast është iniciative jona. Ky është një proces autentik i vendit tonë, Shqipërisë dhe Serbisë. Ne u bëjmë thirrje vendeve të tjera në rajon të na bashkohen. Gati të gjithë projektet janë të përfshira në CEFTA dhe procesin e Berlinit, por ka një dallim të rëndësishëm. Tek CEFTA dhe procesi i Berlinit, bashkëpunimi ynë është gjithmonë i mbështetur e monitoruar nga një vend antar i BE-s. Në këtë rast, kjo është iniciative jona, autentike dhe imediate, për t'i përshpejtuar këto procese. Ne do të fitojmë më shumë respekt dhe mbështetje nga Bashkimi Evropian, nëse tregojmë lidership politik dhe përkushtim për nxitjen e bashkëpunimit me forcat tona. Mëtej Zaev theksoi se me iniciativën e mini Schengenit duhet të sjellim Europën në Ballkan në secilin nga vendet tona. Duhet sjellim parimet europiane të bashkëpunimit dhe funksionimit në rajonin ton. Ne duhet ta sjellim Europën në Ballkan në secilin nga vendet tona. Kjo është një pjesë integrale e detyrave të shtëpisë që kemi përpara për t'u integruar në Bashkimin Evropian. Zoran Zaev shprehu edhe një herë zgënjimin ndaj Bashkimit Evropian për moshapjen e negociatave, duke theksuar se ishin shembulli më i mirë në Europën juglindore, sidomos arritja e marrëveshjes së Prespës. Nëse nacionalizmi dhe radikalizmi kthehen këtu, ne do të humbasim dekada, shprehet Zaev. Ministri aktual i punëve të brendshme të Maqedonisë së Veriut Oliver Spasovski është emëruar kryeministër teknik deri në zgjedhjet e muajit prill, që pritet të mbahen në vendin fshinj. Kryetari i LSDM-s dhe njëherëzi kryeministri i vendit Zoran Zaev, pas mbledhjes së kryesisë së partisë, tha se është vendosur që kryeministri teknik të jetë ministri aktual i punëve të brendshme Spasovski, ndërsa Mila Carovska zëvendës kryeministre për çështje ekonomike. Zëvendës ministër plotësues në Ministrinë e Brendshme Slavanka Petrovska. Zaev shtoi se në ligj nuk ka detyrim që parashikon koordinim paraprak me opozitën për emrin e kryeministrit, përveç koordinimit me partinë e dytë më të madhe në pushtet. Me rastin e 10 vjetorit, më 29 dhjetor, hipermarketi më i madh i trevave shqiptare, Megatek, ofron ulje 30% deri në 65% të produkteve të tij. Në një ditë nga ora 7 deri në orën 22, i gjithë hipermarketi Megatek do të bëhet pronë e konsumatorëve dhe i gjithë stafi do të jetë në dispozicion të tyre. Me rastin e 10 vjetorit, hipermarketi më i madh i trevave shqiptare Megatek vjen për konsumatorët me produkte nën kosto pa fitim. Më 29 dhjetor, ditën e diel, ditën e ditëlindjes së 10, Megatek në shenjë falënderimi ndaj konsumatorëve të vet, ofron nga 30% deri në 65% ulje për mbi 62.000 produkte. Mbi 500 punonjës do të ofrojnë asistencë për konsumatorët që do të drejtohen në Megatek. Presidenti Megatek Dionis Teqja shprehet se falënderimi i takon konsumatorëve të Megatek dhe vetëm në një ditë i gjithë hipermarketi do të bëhet pronë e tyre. Ditën e diel, datën 29 dhjetor, Megatek ka ditëlindjen e saj të 10. Në këto 10 vite, mbi 15 milion vizitor na vizituan dhe na dhanë mbështetjen e tyre për të arritur këtu ku Megatek është sot. Me datën 29 dhjetor, i gjithë falënderimi i këtyre 10 viteve është për konsumatorët tanë, për të gjithë ata që na mbështetën për të arritur në këtë zhvillim që Megatek ka sot në tregun shqiptar dhe atë rajonal. I gjithë hipermarketi Megatek do të jetë në ofertë. Plot 62.000 artikuj do t'i ofrohet konsumatorit shqiptar me ulje duke filluar nga 30% deri në 65%. Ofertat janë vetëm një ditë, vetëm datën 29, nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 10 e darkës. Këto çmime nuk do t'i gjeni më as në 10 vitet e ardhshme. Kjo është dhurata që Megatek ka përgatitur në shej falënderimi për të gjithë konsumatorët dhe klientët e kësaj në këto 10 vite. I gjithë stafi Megatek do të jetë në dispozicionin tuaj për të suportuar. Ofertat në këtë 10 vjetor do të prekin të gjitha grup produktet e Megatek.
Jenny Oaks Baker është artistja amerikane që së bashku me fëmijët e saj performoi në katedralen ortodokse në një koncert me këngë dedikuar familjeve shqiptare të prekura nga tërmeti. Kisha e Jezu Krishtit është gjendur pranë këtyre familjeve duke ndihmuar me tenda dimrore, shtretër, batanie, ngrose, produkte higjienike, ushqime e të tjerë. Për vitin e dytë radhazi, Kisha e Jezu Krishtit e shenjtorëve të ditëve të mëvonshme organizoi një koncert festiv me rastin e festave të fundvitit. Këtë vit koncerti i titulluar Mrekullia e Krishtlindjeve ju dedikohet familjeve shqiptare të prekura nga tërmeti. Artistja që performoi, Jenny Oaks Baker, është nominuar për çmimin Grammy dhe është renditur violinistja numër 1 në renditjen Billboard. It's a beautiful, beautiful thing to be here in Albania. Është bukur të ndodhesh në Shqipëri. Kjo nuk është hera e parë që vi këtu. Kam ardhur edhe në vitin 2018 për të performuar për popullin shqiptar dhe është kënaqësi më e madhe që vi sërish. Performoj si ambasadore dhe antare Kishës së Jezu Krishtit për të ndihmuar në shpërndarjen e kënaqësisë së Krishtlindjeve dhe dashurinë e Jezu Krishtit për shqiptarët. Kam performuar 2 herë në Tiranë vitin e kaluar, 2 herë në Korçë, tani sërish në Tiranë dhe më pas do të shkoj në Durrës. Jam shumë e lumtur që do të performoj për shqiptarët. Është periudha e Krishtlindjeve, është një kohë mrekullueshme për të festuar lindjen e Krishtit, jetën dhe misionin e tij, dhe gëzimi që vjen në jetët tona kur përpiqemi të ndjekim dhe të shpëtojmë Jezu Krishtin. Jenny Oaks Baker, së bashku me 4 fëmijët e saj, grupi muzikor Family 4, performuan së bashku me orkestra në të gjithë Shtetet e Bashkuara, përfshirë Utah Symphony, Kori Millennial dhe orkestra, Kori i Tabernakullit dhe orkestra në sheshin Temple Square, si dhe në sallat e koncerteve në të gjithë botën. I'm here with my family, my 4 children. Ndodhem këtu me familjen time, me 4 fëmijët e mi të cilët janë me mua në skenë. Lara është 18 vjeç dhe luan në violin, Hana 16 dhe luan në piano, Sara është 15 vjeç dhe luan në violonçel, ndërsa Matthew është 13 vjeç dhe i bie kitarës. Nuk jam mësuesi atyre, por përpiqem që të mësojnë shumë. Jenny Oaks Baker dhe Family 4 janë shfaqur gjithashtu në shumë video muzikore të njohura dhe në CD-n më të re të Jennyt, Fryma e Zotit. Ata së fundmi kanë lëshuar albumin e tyre debutues me titull Jenny Oaks Baker and Family 4, i cili u rendit në vendin e 4 në renditjen Billboard. Christmas music. Grupi interpreton muzikë për Krishtlindje, për Marian, për Jezu Krishtin, që titullohet Shpirti i Zotit, dhe që të bën të ndihesh dashurinë e Zotit, si dhe muzikë të njohur në të gjithë botën, spanjolle, amerikane dhe tjerë. Dhe patjetër, muzikë shumë të mirë të Krishtlindjes që na ndihmon të festojmë lindjen e Krishtit. Kisha e Jezu Krishtit i është gjendur pranë që në momentet e para familjeve të prekura nga tërmeti, duke ndihmuar me tenda dimërore, shtretër, batanie, ngrohës, produkte higjienike, ushqime e të tjerë. Kontributi financiar kishte vlerën mbi 100.000 euro.